Si na çon e gjup mirë shifsha nonën. Me nërë familje kur dush ti. Çon e gjup mirë se ke kështu prada gjona ti çan po. Jo mër vlla jem, unë ta blej është vlla jem, nuk ta çoj temin. E, e, ça, ai të po ti klipin, ha? Po. Lene, lene. O lene, lene. Na ça Femra gotë, jote gotë ma është lejën pa leje. O lene, lene. O lene, lene. Femra jote ma armën pa leje. E, këtë fala nga patrioti, e di vetë ti. Po, të fala pash. Rob, sot më tha. Për në Rujt Zoti. Për atë zot. Ah, ça bëhet? Mi bën të fala, tha, thuaj, tu, tha, djeg edhe për mua, tha. Tashi o, o, o stres. Unë kam qenë shport të majtë konferencë për shtyp. Unë jam, kam rënë qafë 2-3 herë shoku, kam bë gabim, kam qenë në burg, ma ke bë halal, apo jo? Po, rob të Kam shtëpisë rënë qafë, kam gabuar shoku jem, se kështu është, kur të menosh me majt kranin një pidh ropshi, të kujtu sa është djalë i mirë. Edhe kam kam fol dy llave keq. Mër vlla. Ah, unë kam fol me babën tana, kupton, ma ke lënë, ma marr hajt burg ne ne. E ke parasysh. Po tashi, unë, a kupton, me atë që ki pas para supozojmë problemin, unë e kam më afër si shumë tjerë si tu, nënë e motë po ta thom. Se ti ka ato tema, o vlla Jo, jem, jo, unë edhe, jo, jo, Po. më fali sekond, edhe foli. Po ti je i djalë që e ruan respektin e babës edhe të njerëzve të tjerë, keni mbyll muhabet e gjëra. Po. Pse tash këto rëpçima, për shembull, supozojmë, a kupton, i Rëpçim, cekin këto po- gjona, i Po, cekin këto rëpshimat e gjona. Pse i tjerë cekin? Din ta provojnë mor vlla jem rëpshimat e I tjerë, unë cekin gjona do bishku Unë ti e ke jo mi mbyll si vetëm burra. djalë, njeh E gjithë keni mbyll. Serbia, e rri 24 orë hapta, se rri le din kush duhet ta provojnë o vlla, se unë O bish, a di çdo si kush është e puna? çdo kush e nis, po fundi Këto, nuk e këto dihet. fusin hunët këtë palidhje për menimin tim janë, për shembull Giovanna. Ç'i duhet Giovannas me fol Giovanna? A kupton kush është Giovanna funi funit? Se Giovanna a kupton degjenerohet me dy tre fjalë që mund të përnemesh ti dy tre gjëra se janë a Kush? kupton të realizume. Për kokë vllajt 22 video mi kanë çu i kom të vetat. Këtu në telefon, jo, unë s'jom legen me janë A ne, nxjerr. kjo Ta është a femër. kupton me kërku famë me zor me u degjeneru ajo, A se s'ka kush femër, ma a degjeneru kupto. tjetër, e qa Po bën? thujni, Përnem thuja, stresi se stresi e thuj, fliq. thuj asaj Laskarës, re, thuj se Arkimedi, mos u merr kot me Arkimedin, thuj kot. A kupto se i dim kush je, po ja ktheva për t'i tregu që o kare, mos u fut për me marr famë aty kot. Deshti kapi situatën ajo edhe u fut tash aty kot, pa jap O mendimin bisha, tim. unë i Edhe unë po thash, jap mendimin tim, edhe unë thash mendimin tim. Eskort e din krejt Shqipëria, Italia. Edhe unë mendim po jap, unë mendoj. Me që që kam me mendime. A kupto, edhe i pash videot e saj, i kam i kam telefon me rrofsh 22 video, turpi zotit. Tash del ajo më kritikon mu. O bish, Po. unë unë për thom, a kupton i thash edhe dje, takon me fol çdo ty me përnem, thos se tjetri i thash, E, i ka mor Pari mër lesh të saj o O vlla jem, po. bisha, unë i thash, a kupton? A i do më gju? Normal, ngjoj. Unë i thash, ai të kuptu, thash nënë e motrë, stresi ka mërë goca, thu ti sikur janë murgesha, si bishen motra muslimane me shami, i ka morë, i ka qi vet, edhe i ka qi gjithë shok, e ka bo kurva, çdo ty ja kupton se stresi ka qi gjysmën e femrat e stradës. Ai të kuptu, ti tash të më morë me stresin, se stresi ka 20 vjet karrierë o shoku, jena rrit me këngët e Dashim tuja, ja u ditë e ke tana. parasysh, e ka tregu koha se kush je ti e kush jam unë. Kur, kur ti ke qenë famoz, unë se kam ditë që të me thonë ti je famoz. Ai do Bashko. kuptu, dëgjoshim këngët e tuja, tash i folim drejt. Kam rënë qafë 2-3 herë nënë e motër, Po vlla, ma ba, ke lënë o, marrë o shoku jem, o edhe zemra unë vlla, gëzoj që ti respekt je për ti o ty. vlla, ti je Unë gëzoj tjetër gjë, respekt, nuk o je si bish. këta motërshira Unë që gëzoj ti. respekt në vdek familjes, Ta se ke dum respektu fort ty se gjithmonë. ti je djalë i mirë i vujtur, nuk je si lëpirsat që Unë mund të a kupton, a mërzitem, o dim për bish. ty. O stres, unë mund të mërzitem disa gjëra, disa sene, pa amon, gjithmonë më ke respektuar shokun jem, edhe jam bojzli ndaj teje. Se Po të kam s'je rënë fare qafë, dy tre bojzli, herë. po më të rruj karin, o brazer je, mo Ka ta më nevojë, a kupton to me me Ecim me me, përpara. me hy, a kupton në vene ku s'duhet me hy se me hy unë me përnem stresin, a kupton me vunë sjedër stresin, unë jam, a kupton shumë gjona mbrapa, edhe O, di shumë pa e gjona ti e me di ba që vet. kena, kena edhe shokun e salës në mes, aty ku jeti, shokun e ngushtë, e di ti për ka, mos E di përmend më me emër. burrë, më bish, Ti unë e e di di si gjitha, kena, o plot. pastaj, Unë e di pastaj se ti kam ke, folë ti edhe me ke, Salen ti ke, vet, ti ke, edhe ti ke, po, Salen, e, e ke po jo thënë ti një ke El fjalë, shikon Parubin gjithë një herë në mes, Shqipëria ti respekt ke, për Salen. o, o vllashko, ti ke El Parubin një herë në mes, unë jam rrit me to që në rrugë të Belgjikës dhe kam një ndër vëllezërit më të vjetër e mo. E ka kuptuar tash, muhabetet s'janë më mes nesh këto budalliqe. Po ta dish që po të vetëm i gjë, në orën 7 tash, kur dalë kjo kongo për azer, këtu do do digjeni, do digjen, do digjet Okej, estrada sot. e ti bim shkurt ti muhabet, jo bish. Për menimin tem nënë e motër, Indi, unë kam respekt për ty, respekt për Pangsha tjetrin, zemër. jeni burra, robt e motët llafet këqija s'kam gjuhë nga goja jote për. Atë kundërshtarin që mund të kesh pas ti, edhe ai Po, për ti, ty ndjeri i kanë botës. zënë respekt të dyja palë, si ti si ai. E keni mbyll si burrat muhabetin, mos përnemni mo emra, mos veni njerëzit në sedër, se me qenë për sedër, o shoku kena probleme tona për të mbyll. A kupton, ne na funi kavallit, dale me vum sedër, stresin e tjetër e tjetër. Rrene mos u merrni me punë të njerëzve, o kar, po këshini punë të juja. Ha? Mos keni kush punë me stresin që e godasim më herë. Sa my G? What's up? Qa bone? A është shqiptar? Jo, më jo, ka flet. Jo, janë Ah. çuna që e kam shok fëmijërie, kanë ardhur prej Amerike, i na mbledh Po pra, gjithë tha ne. se më duk s'thosh mos ai huj, apo ai ishte shqiptar, Jo. sa ishte? Shqiptar më re. A, e Ka Zot, shok të respekt. fëmijërisë, kanë ardhur gjithë nga Amerika, e që i na mbledh. Jena kënej tash. Muhabeti është o shoku, a kupton? Se janë prek disa o plek që ki përnem për Samin. Ti ki thonë kush i servilizet Samit, a kupton kush i sh- se jeni që ju ka majt, ju ka bo, edhe mu mi ka dhënë 23 mijë, po s'ka pse më ndjek, se unë si servilizëm Samit. Sami mund të më japë mi thon më 5 mijë, tash ai stresin më jep, po se bëjën atë gjë, op. Nuk e bëjën atë gjë. Je ti shumë njerëz që nuk shiten. Unë kam çka kam, a kupton unë un për shembull, a kupton nxitohem, e them në gjë, a kupton pa vedia, po unë asnjëherë s'bëj gjëna për lekë, bish, me presh shok në besë. Jo, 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 I kam jo. mundësi, Je. i kam mundësi që këtu mes Brukselit, e kam i kam shok që i kanë shtëpi e plot me mall, e merr për kave, e shoku tjetër ja, ja the shtëpinë. Po unë si bëj të gjë, o bish. Ai do kupton rri me çuna se kanë shtëpinë plot me mall, e merr për kave, e hutoj këni, ja fus tjetrin merr në shtëpi, ja the shtëpinë. Po s'jam nga to në plak. Është mërzit është shpirt. Leje, leje. Po leje, leje. Ha? Hekin pa leje. Po leje, leje. Ja kur tiken, shive kur tiken. Emra jote ta man hekin pa leje. E, ne i tregoj pak shëtora, ato balerina, çon ato. Ah, iku. I tregoj i qitë. Po pse rrini aty? Hajde, goca, hajde. E, a janë shqiptara? Po, A më dzirë jes, sa që është fala mërzit bëj është vllai shpirt. kështu. Është ky i vogël që s'ka pëlqim. Ah, Sa që është mërzit në në modër, sa kam përgjithë. E, jo, jo. ta veni nisi në Milano. Ah, Jo, jo, i në Shijak. Pa pse Shqipëri e nisë aty ha? Po, me disë Shijakut. Po pse shpar me Lamborghini na, unë thosë në Itali rëp të shtëpisë. Midis Shijakut. Ke O, frate, sa bukur. Shijak. Respekte, Kena respekte për tonë, çunat e Shijakut. Për çunat do të thonë nga si Shijaku herë, që të edhe parë. edhe asu si kam lëshue çdo lloj orari kam marrë, më kanë prit, janë Trafikanta, miqtë e babës vjetër. trafikanta, Hajde të bësh çfarë dush, lep. Po tash çfarë të bëjmë tash në orën 7. Tashi për 6 minuta Vllashko del terrori, ajo që ka më djeg gjithë shqiptarisë. Hajde çuna, jeni gati. Te kanali A jeni gati për 6 Stresi minuta? oficial në YouTube ta presim gjithë. A ke hap me një pjesë terrorit? Jo, i kam nxjerrë unë pak. Kush është ajo? Tashi për Cila? pak do dali. Ha? Cila është? Tashi bro? për pak do dali, për Na pak. ke bën lamshë po si ti nxjerr 50 muzikë një javë të burr, na ke Ti? na ke hutur. Ai. Pa mos TikTok. 5000. This is is a famous uh, song. Mi famous TikTok, I am actor, o Lene Lene. O Lene Lene, o kam kisha pidhin që ma shpërthit karin, sot njerëz që i. Where are you from? Austria. I'm from Albania, number one famous. You where you from you? Okay, I'm from you are faces like Albania. Because have too much Kosovo in Austria. Qa do vesh aty? From Albania. Jo, hon kisha pidhin që kisha qitë e kredhe si do rëp. Ha. Ha? Faleminderit fare. Aha. Thank you very much, jo hon kisha byllën që ma shpërthit kari. A mo burr i mirë o burr, qa budalli Asa je. harrova, por se kujtova si jam kështu vetëm. o. Hajde, çuna, like dhe share. Like dhe share, share dhe like. E çuna për 3 minuta del kënga re. Hajde, Futuni terror, gjithë, terror. ë, futuni gjithë te kanali im YouTube, Stresi Oficial, ta presim. Iksa do marrë re, si do të mësua afro. Hajde. Vazhdoni, vazhdoni, futuni gjithë. Drejt për drejt luftë motërshirave, Hajde s'ka çuna, mo. like dhe share. E, ata hapi lojë më bërë, apo vaj. Ja më bërë, jo, ja se edhe 5 Vallai minuta. jo, se del. kam lekun, po thash kot. Ta ken live, ti sa veta ken live? 6000 vet. 200. Edhe unë. 500, 500, 700, 800, 900, 1000, Ha? 1100, Jo, jo. 1200, 1300, 1300, 1400, Te bjena se gatrova. Ta ka po zoti rrezk, psa kam bujtë djem po. A jeni gati çuna? A jeni Edhe gati katër ta çoni minuta. këngën? A jeni gati, jeni gati E, 7000 çfarë veta zonin çuna. këtu vllai, në fund kur dali, ta ngjojsh. E pse nxorën në një të bëjnë network që aty, na kishe bo zoti rrës. A është s'ka një gjë se si ata ongër thyje bu. Rob, a kishim të mirë, o lene, lene, o lene, lene. E ma jo të taman hekrim pa leje. O lene, Po lene. lal, ma boj, ku e lash gotën unë? Se di kush, kush ma piu gotën. Mos e ke piti A jeni gotën. gati çuna, shpërndanje, bëni share. Bëni Kush ma share, jeni piu gati gotën? 7000 veta se vazhdoj edhe 3 minuta, edhe 3 minuta. Na, fatele, Vllatko. Edhe 3 minuta, terror dyshi. Hajde çuna, gjithë bashkë, share, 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 share. Shpërndani, shpërndani, shpërndani. Shpërndani për jetë. Shpërndani çuna. Qen ato, qen, pand, panda euro. Do të blej xhupin. Mua, Po është vetë, a, o- a bale mu në dorë ta bëj komplet unë, jo xhup, se është ve, është vap. po me ble mu. Do ta bëj një komplet. Po vari bluz, mërkajnë rrobën e rryp. që lek kesh. Çka qine e skort. E ke të kryme vllai im. O lala, që pidhësh kanë ardhur, kanë ardhur të kolumbiana. U, që është më ma shpërthin ka. Nuk di që unë, ti qo unë nesër edhe Po vari më lezhi rrozë me si ta rringun plazin. e qoj unë lekët nesër. A paraloj buam Hajde, çuna, bëni like edhe share. Buam, si shoh dot. Share dhe like. Edhe 3 minuta. Ha. Hajde çuna se filloi, e, edhe 3 minuta, 3 minuta çuna. Ha? Jo, se kam lekë Po, në hapi pra. portfol, sa kupton këtë për respekt, nuk ishe Nuk janë po hap. dhurat në gjë. Ah. O fire, Allah. shive këtu. Për 3 minuta futuni gjithë këtu në YouTube te linku. Edhe Shi, do janë lexojmë bërë gjitha gati, ata, komentet fillon. që shkruajnë këtu, futuni Janë gjithë bërë tash. gati. Janë Në bërë YouTube. gati. Këtu. Te kanali im. E shef këtu? Futuni gjithë te Stresi oficial në YouTube, tani del konga për 2 minuta dhe i A jeni lexojmë gjitha gati çuna, komentet. rëp gjithë zjarr ju du në e motër, gjithë me zjarr, se ta kuptojmë si jena zjarr, a kupton, jena fajt edhe të stresit. Vetëm me zjarr. Zjarr. Futi këtë me zjarr, t'ju shoh mja këtë me zjarr aty. Futi këtë. Hajde. As tash do futen këtu. O legjend, hajde hajde gjithë bar, gjithë bar, vetëm me zjarra, se t'japë kuptim, a kupton, dhe Ildi ka nga nga lajme, zjarr edhe futuni faj. aty. Jo me këtu, jo mos shkoni këtu zjarr, shkoni ke YouTube-i. Bravo, bravo. A Vjoca, po fol mirë Vjoca se tek si të ndjenjat. Hajde çuna, gjithë bashkë, gjithë bashkë, edhe 2 minuta, edhe 2 O minuta. stres, o stres, o fire, o kardera, thonë njerëzit. A respekt, jo rritë zotë, shive gjithë e raps janë, flag janë, sa çuna të mirë. Desha ma lon TikTok-un dhe botë po s'pali. Desha me hek dorë, vari gojën, po s'pa hek edhe herë, pa ashtu edhe nesër. Të ka bicikleti, do diçka tjetër. Jam as janë të mirë, po po le të arrin të bënë jashtë, se janë njerëz të mirë për shtëpi. Mu më duan fort, pastaj ne me ty janë rritur pish, mos ja qino në pjesë. Je, ma herët në drekër. Më që tash kam dalën, vari lesh. Hajde, hajde, gjithë Hajde, këtu, gjithë me dy, zjarr, dy, gjithë me gjithë. zjarr. Hajde edhe një minutë, edhe një minutë e doli klipi. Hajde, Ja hajde, gjithë, publikim gjithë, kange, gjithë ja e kat, kanali. më hinë mu këto famoza me 200 vetë Futuni në live. gjithë. Ta ke kështu me 200 vetë në live, gja jam famoz këngëtar. Qa këngëtar leshi me 200 vetë? Hajde. Je, je, no, no. O lene, lene. O lene, O fire, Emra doli jote, klipi pa tash, e, pa e. Futëra për 5 minuta sa dali klipi, se unë tash i futen gjithë këtu, gjithë që jeni këtu futuni në YouTube. Ku të futën tash? Rri aty, prit aty sa dali klipi, erdha. Po nuk di unë ashtu s'maj veshër. E mirë, rri këtu me mua. Okej. Maj vesh në Nuk dhe motër sheh. si YouTube, bro. Ka problem. E hapi Çiko Angelo. Futuni çuna gjithë se filloi klipi. O je, je. Çoj çik zonin ba.